Lumbar Saliu ka zhvilluar një debat të ashpër ditën e sotme me Ylli Dervishin. Ai në këtë mes ka përfshirë edhe ish-banorin e këtij formati Gani Gërmin. I njëjti e quajtje dhe butin kontradiktor për arsye se kishte thënë se do ta dërgoj Ganiun në polici dhe prap ka pirë reagim me të, ndërsa Ylli ia ktheu menjëherë duke e pyetur sikur ka qenë dita e fundit që ka qëndruar me të. Lumi më pas doli në tema të tjera, duke i thënë se duhet të dali pasi rrikot në shtëpi, ti vetëm kot po rri, plak i gërditshëm, vetëm i ngacmon vajzat e reja në këtë shtëpi, i tha Lumbar dhe Yllit. Debati i tyre jashtëpërvijoi, teksa në fillim Ylli pati debat në çiftin e Adri Iliriana. Në spektaklin e surprizës në Big Brother UK Kosova 2, një rrëfim ka bërë edhe Lumbar Saliu. Brenda klipit e ka rrëfyer ecurinë e jetës së tij, sfidat dhe ballafaqimet me të cilat ka pasur përgjat viteve, që prej fëmijërisë. Ish-futbollisti ka treguar se në vegjëli kushtet ekonomike nuk kanë qenë në nivel, çka bëri që babai i tij ta lindte atë me familjen në Kosovë për të emigruar drejt Austrisë. Gjithashtu Lumi ka përshkruar lidhjet me gjyshërit dhe dallimet që kishte pasur si fëmijë. Një lidhje të veçantë ai thotë ta ketë me motën që quhet Djellza, derisa ka rrëfyer edhe sfidat e kësaj të fundit. Lumbardi ka deklaruar se motra e tij ka abortuar fëmijën pak jashtë para hyrjes në Big Brother VIP Kosova. Mes të tjerësh ai zbuloi se e pati shumë të vështirë përfundimin e karrierës si futbollist,